Говорит Москва. Говорит Москва. Përshëndetje nga unë Kastriot Myftaraj këtu në radio televizionin Ora. Ka pasur në historinë e njerëzimit diktator të cilët e vunë portretin e tyre në kartëmonedhat, në qarkullim në vendet përkatëse sa kohë ishin gjallë. Shikoni në ekran një kartëmonedhë irakiane të kohës kur ishte Saddam Husseini në pushtet me portretin e tij. Sot diçka e tillë ndodh në Siri, ku ka kartëmonedha me portretin e Asadit. Shikoni një kartëmonedhë me portretin e Asadit. Në vendet komuniste për së vërtetës nuk ndodhi një gjë e tillë. Pra, diktatorët komunistë, edhe në Shqipëri e Verogja, nuk e vunë portretin e tyre sa ishin gjallë në kartëmonedhë. Pas vdekjes kuptoi nuk mund të vijej, pasi komunizmi ra. Por ka ndodhur kjo gjë për shembull në Kinë, është portreti i Mao Zedongit, në Korenë e Veriut është portreti Kim Il-sungut. Kuptohet, nuk jam kundër vënies portreteve të udhëheqësve të vendeve të ndryshme në kartëmonedha. Presidentë amerikanë janë në kartëmonedha pas vdekjes. Madje pasi kalon një kohë gjatë pas vdekjes tyre. Në kartëmonedhat shqiptare në qarkullim për shembull është Ismail Qemali, themeluesi i shtetit shqiptar. Ka qenë dhe Fan Noli, intelektual, autor, shkrimtar, pak kohë politikan. Sot nuk praktikohet më kjo mënyrë, kuptohet. Asnjë shans nuk kanë në vendet demokratike ta bëjnë këtë gjë liderët. Por në Shqipëri çfarë ndodh? Rilindasit tanë të rinj kanë gjetur një mënyrë të ndërmjetme me anë të stilizimit. Dhe duke stilizuar pra veten e tyre në portrete të figurave që janë në kartëmonedha, kërkoj nga regjia materialin numër 1. Këtu keni këtë kartëmonedhë. Është kartëmonedha 200 lekëshe, prerja e re që do të dalë në qarkullim. E kam këtu. Është kjo kartëmonedhë, pra. Ka portretin e Naim Frashërit në qendër dhe të vogël, djathtas. Nëse do merrni një lupë, do ta shikoni me vëmendje, nuk është i njëjti portret. Pra, ky djathtas i madh nuk është i njëjtë me portretin, po flas gjithmonë sipas paraqitjes që u bëhet në ekran, në djathtë të ekranit dhe në të majtë të ekranit. Pra, portreti i madh i Naimit në djathtë të ekranit nuk është i njëjtë me portretin portreti i madh i Naimit në të majtë nuk është i njëjtë me portretin e vogël në të djathtë. Në ekran bie e kundërta, djathtas dhe majtas. Portreti unë e kam parë me lupë dhe ka një fytyrë pak më të gjatë Naimi në portretin e vet, të madh. Naimi ka pasur shumë pak fotografi. Madje është një fotografi e Naimit nga cila janë nxjerrë. Një ose 2 fotografi ka pasur, kuptohet në kohën e Naimit sa për kishte nisur fotografia
flasim në lindje, Naimi jetonte në perandorinë osmane. Sytë përsëri i ka më të thelluara, Naimi, flokët, balli, të gjitha janë më të ndryshme pra. Tani, fotoja e vogël dhe të djathtë mes ndërtesës së Bankës Shqipërisë është fotoja e stilizuar e Zëvendëskryeministrit Erion Braçe, është një gjë që duket qartë. Një shaka e rilindjes sa si rilindësit duan të përjetësohen, kanë nisur me një eksperiment, kanë futur të parin Erion Braçen, se çfarë do jap ky eksperiment, nuk e din. Kërkoj nga regjia materialin nëmër 2. Zoti Braçe ka një marrëdhënie të veçantë me paran, pas here në foltoren e kuvendit si deputet ka tundur kartëmonedha për të ilustruar fjalimet e veta pasionante dhe tani si zëvendëskryeministër, pra si pushtetar i lartë, mundet fare mirë që me rastin e ndonjë fjalimi të tillë të tund kartëmonedhën me imazhin e vet. Mund të quhet si anekdot, mund të thuhet, si thonë italianët, një shprehje, se non è vero e ben trovato, nëse nuk është e vërtetë, është e gjetur mirë, por nëse merrni në dorë kartëmonedhën dhe nëse merrni një lente, një lupë zbadhuese, do të shikoni se ka ndryshime aq më tepër nëse krahas kartëmonedhës do të keni dhe një portret të zotit Braçe të kohëve të fundit me mjekër. Kuptohet stilizimi që i është bërë atje, stilizimi që është bërë në kartëmonedhë me flokë paksa më të thinjura e me këto. Por ka një dyshim mëse të arsyeshëm që nuk është i njëjti person në të dy fotot në kartëmonedhën 200 lekëshe. Ashtu siç për shembull mund të kemi një stilizim në prerje të reja në të ardhmen të portretit të kryeministrit Rama, i cili po pëlqen lukun e plakut të thinjur, si thoshe plakut të kombit, gjithmonë e më tepër në vend të atij djalit të ri që pëlqente më parë si imazh, pra po e pëlqen këtë luk, këtë pamje të re, dhe këtu mund të bëhet një stilizim pastaj me Ismail Qemalin, si baba i kombit, ati kombëtar, ati shtetit, një rol ky të cilin Edi Rama gjithmonë e më tepër kërkon ta luajë së paku në mënyrë teatrale, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë. Janë gjëra këto të cilat duhet të na bëjnë të mendohemi, sepse shprehin atë si thuash, atë që vjen nga atë ndjenjë kur shpërndorimi i pushtetit i ka arritur të gjitha dhe futet deri në veprime të këtilla për të gjetur kënaqësi aty ku janë provuar të gjitha kënaqësitë.
Në këtë kuptim flet shumë e gjithë kjo. Kaq për sot, mirupafshim. Говорит Москва. Говорит Москва.